Në lidhur me vrasjen e dy fish në Laç pa kohë më parë. Klodiana Lala na njeh më shumë detaje. Klodi, përshëndetje. Përshëndetje Engji. Gjykata e Apelit Tiranë vendosi dy ditë më parë të rikthej në burg Kreshnjiktushën një prej personave i cili në krye të herës u dyshua si atentator. Në ngjarjen e ndodhur në Laç ku viktima mbetën dy biznesmenët Bujar Lika dhe Paulin Markaj. Në fakt pas 20 ditë pas ngjarjes, policia arriti të arrestojë Eduard Lamën, i cili në fakt rezultoi dhe pranoi zyrtarisht se ishte personi dhe atentatori kryesor në ngjarjen që kishte tronditur qytetin e Laçit. Pikërisht një ngjarje shënuar tek A and A restaurant ku në këtë ambient, pra në ambientin e këtij hoteli, hyn 4 persona të armatosur dhe të veshur me kamuflazh ushtarak dhe qelluan në drejtim të dy biznesmenëve duke i lënë të vdekur. Ndërkohë pas këtij momenti Kreshnjiktusha, i cili u paraqit natën e kësaj ngjarje, u paraqit i plagosur në spitalin e Laçit, u lirua nga akuzat dhe u dërguan në masën e arrestit në shtëpi nga gjykata e Kurbinit, vendim i cili u firmos në datën 8 korrik të këtij viti. Por vetëm pak ditë më pas, prokuroria çështjes e apeloi këtë vendim dhe i kërkoi gjykatës së apelit në Tiranë të riktheni në burg Kreshnjiktushën duke argumentuar se ende nuk janë administruar të gjitha aktet dhe nga ana tjetër vetë personi i dyshuar nuk ka qenë bashkëpunues me prokurorin. Gjykata e apelit e pranoi këtë kërkesë dhe vendosi ta prish vendimin e shkallës së parë dhe të caktoi masën e sigurisë arrest me burg për Tushën. Në fakt ajo çfarë mbetet e çuditshme është fakti që prokuroria po mban dy persona për të njëjtën vepër penale. Nga njëra anë është Eduard Lama, i cili ka pranuar se është atentatori kryesor dhe ka qelluar në drejtim të Bujar Ligës dhe Paulin Markaj duke i lënë të vdekur. Por nga ana tjetër prokuroria po mban si të dyshuar edhe Kreshnjiktushën vetëm për faktin që ai natën e ngjarjes u paraqit në spitalin e Laçit me plag në këmbë, pra të shkaktuara nga armë zjarri. Se si do të vendosë prokuroria për këtë ngjarje ku një herazi ka dy qëndrime kontradiktore, kjo mbetet për të parë dhe për të përcaktuar nga hetime. Ndërkohë sa u përket të dyshuarve të tjerë, disa prej tyre, edhe pse janë treguar me emra nga ana e Eduard Lamajt, ende nuk janë arrestuar nga ana e policisë, pavarësisht aksioneve që janë zhvilluar për kapjen e tyre. Engji? Klodiana, a ka prova shtesë për Kreshnjiktushën? Në fakt, Engji, ajo çfarë duhet sqaruar lidhet pikërisht me faktin që në momentin e arrestimit të Eduard Lamajt, atentatorit kryesor i cili në fakt shfaqet edhe në pamje të kamerave të sigurisë, Kreshnjiktusha u lirua fillimisht nga akuzat. Eduard Lamaj u arrestua në një klinikë private në kryeqytet në momentin ku u paraqit 20 ditë më vonë në gjendje të rënduar shëndetësore për shkak të plagës me armzjarri që kishte marrë në pjesën e këmbëve. Duke qenë se nuk arriti të mjekohej në shtëpi, ai u paraqit në klinikën private dhe në momentin e arrestimit të tij u arrestuan edhe dy mjekët, të cilët u liruan më pas nga gjykata e apelit. Mjekët u arrestuan në akuzën se nuk kishin kallëzuar krimin në momentin kur ishte paraqitur pacienti me plag të shkaktuara nga armët e zjarrit. Dhe në këtë moment, për sa kohë që Eduard Lama nuk e implikoi Kreshnjiktushën dhe nuk kishte asnjë provë tjetër për të në dosje, automatikisht duhej që prokuroria ta pushonte hetimin për të dhe të vijonte hetimet nëse kishte dyshime se ai kishte kryer ndonjë vepër tjetër penale. Por në fakt prokuroria e çështjes nuk ka mbajtur këtë qëndrim. Ajo pretendon se Kreshnjiktusha nuk ka qenë bashkëpunues, sipas saj ka patur dieni për ngjarjen për sa kohë që ka njohje me atentatorin dhe personat e tjerë në kërkim dhe për këtë arsye, duke qenë se nuk kanë ardhur edhe aktet e ekspertimit, si akte ekspertimi balistik apo akte tjera të cilët pritet të mbrin në prokurorinë nga laboratorët, sipas saj situata nuk është e sqaruar dhe për këtë arsye edhe akuza për Kreshnjiktushën nuk ka ndryshuar. Ajo çfarë duhet theksuar lidhet pikërisht me faktin që Kreshnjiktusha u prangos natën e ngjarjes në momentin kur paraqit në spitalin e Laçit me plag të shkaktuar nga armzjarri në këmbë dhe për këtë arsye u mendua fillimisht që mund të kishte lidhje direkte me ngjarjen, por më pas me arrestimin e Eduard Lamajt dhe pranimin nga ana e këtij të fundit që ishte pikërisht ai personi që kishte qelluar në drejtim të dy biznesmenëve pavarësisht motivit që ai tregonte, automatikisht duhej që Kreshnjiktusha të lirohej nga kjo akuzë, por prokuroria nuk e ka bërë këtë gjë, ka këmbgulur në apel dhe për këtë arsye ndaj Tushës është caktuar masa e sigurimit të arrest me burg, që do thot ai do të qëndroj prapa hekurave deri në momentin që sqarohet e gjithë ngjarja, edhe pse avokatët kanë këmbgulur se ai nuk ka lidhje me ngjarjen, se është plagosur pikërisht në ambientet e jashtme të banesës së tij dhe nuk ka asnjë dieni për vrasjen e biznesmenëve. I janë drejtuar avokatët me njëherë me rekurs gjykatës së lartë dhe nëse kjo e fundit do ta marrë në shqyrtim, atëherë do të kuptohet qartë se çfarë ka ndodhur dhe cila është lidhja reale e Kreshnjiktushës
me ngjarjen e rëndë që tronditi Laçin ku viktima mbetën dy biznesmenët, sidomos Paulin Marka, i cili ishte një emër shumë i njohur në zonë dhe një personazh që në fakt zonte respektin e të gjithë zonës, pavarësisht se hetimet tashmë po shtrihen në disa pista për të kuptuar motivin e qartë të kësaj ngjarje, sepse atentatori kryesor Eduard Lamaj ka pretenduar që ka shkuar në hotel për të shkatruar pronën, këtë pronë, pra hotelin ku ndodhi ngjarja, me argumentin se kishte konflikte me pronarin, por ai pretendon se nuk qëlloi në drejtim të biznesmenëve për t'i vrarë, por u kundërpërgjigj me armë në momentin kur njëri prej tyre qëlloi në drejtim të tij. Dhe është pikërisht Bujar Lika, Indiri Bujar Lika, i cili në momentin që pa persona të veshur me kamuflazh ushtarak dhe të pajisur me armë, qëlloi në drejtim të tyre duke lënë të plagosur atentatorin kryesor, ky u fundi u kundërpërgjigj duke i lënë të vdekur dy biznesmenët. E qartë, Krodi, të falenderoj për gjitha informacionet që përcova. Falenderit juve.